Nuk është vetëm ambienti I ndotur nga I cili shkaktohen rastet e vdekjeve në vend. Paradoksalisht edhe pse qarkullimi I trenit është I rrallë në shpejtësi jo të madhe, po për shkak të mungesës së sinjalistikës së duhur ka pasur shumë aksidente. Në 3 vitet e fundit në tërë Kosovën kanë ndodhur 71 aksidente me 5 raste të vdekjes. Një prej faktorëve kryesor të këtyre aksidenteve është mungesa e vendosjes së laurave në vend kalime mbi hekurudh. Autoritetet ia hedhin fajin njëra tjetrës. Në lagjën përroj njelmet në Prishtin, përkatësisht rruga nga lagja Arbëria që të shpije për në zonën industriale, kalën në përhekurudh. Por, përveç sinjalistikës vertikale, në vend kalimin mbi hekurudh nuk ka laur. Arsyetimi zyrtar është se përshka këtë projekteve të ndryshme për zhvillimin e hekurudhave, nuk janë vendosur laurat digitale. Ato kanë kosto. Na kemi pos kontaktet vazhdushme me infrakosin, atër që ka qenë vetëm si një ndërmorje, e tash qenë si dy ndërmorje infrakos dhe transkos. Mirë por ne, për thëmë, jemi shku në ato që të mos bëhen për ashtu se vendosja rampave automatike, ko një kosto bëhegit të mund, dhe tash të investohet në një diçka që mas pak kohët dhe të ndryshan në të krejt qasja, atëherë ne kemi shku me ato që është bazike dhe është e leqshme vendosjën e shenjave vertikali. Laura të vendosura nuk ka as në rrugën e vjetër të aeroportit ndërkombëtar Adem Jashari. Autoritetet e komunës së Fushë-Kosovës e thonë se kjo është kompetencë ekzekutive e aeroportit. Sa I përket çështjes së laurave apo atyre sinjalistike që duhet vendoset të, në këtë rast të rruga e aeroportit ku është hekurudha, të thotë është e konfirmuar dhe e siguruar se kjo kompetencë dhe kjo fush I takon ekskluzivisht aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës. Me që është teritori I aeroportit dhe ato rrugë shfrytëzohen për aeroportin, atëherë aeroportit duhet merret me shënjëzimin dhe vendosjen e sinjalistikës në këto pika. Nga aeroporti ndërkombëtar Adem Jashari përmes një përgjigje me shkrim kanë thënë se mungesa laurave në këtë pjesë është kompetencë e hekurudhave të Kosovës. Për shkak të mungesës së laurës, në 3 vitet e fundit në tërë Kosovën kanë ndodhur 71 aksidente, ndërkaq 5 persona kanë dërruar jetë. Autoritetet kompetente, infrakosi ka 3 ditë që RTK bën përpjekje të marrë një përgjigje, mirë po të njëjtit nuk janë përgjigjur. Nga policia e Kosovës kanë për të ditur për RTK-n se nga viti 2018 deri në vitin 2020 kanë ndodhur gjithsej 71 aksidente me tren, ku përpasoi 5 persona kanë humbur jetën, ndërkaq Prishtina dhe Ferizaj prinë me numrin më të madh të aksidenteve.